Në vazhdimin e seancës konstituive të Kuvendit të Kosovës ishin 59 deputet, nuk morën pjesë deputetet e koalicionit PDK, AK dhe Nisma. Ju pat para 2 orës që kryesuesi seancës në mënyrë arbitrare e përfundoi seancën. Po ashtu në mënyrë të njëjtë e ka ftuar një seancë të re dhe asnjë deputet nga koalicioni PAN nuk është në Kuvendin e Kosovës dhe si tillë ne nuk mund të marrim pjesë në këtë seancë. Presmit që në koordinim dhe në konsulta me parti politike të ftohet seanca radhës dhe ne do të jemi aty. Vetëvendosje dhe LDK përsëritën qëndrimin se janë kundër zgjedhjes së Kadri Veselit për krye parlamentar. Vetëvendosja nuk e voton Kadri Veselin në asnjë mënyrë, por nëse Partia Demokratike dhe PANI do të insistojnë deri në fund me kryenëci të pashpjegueshme që të barikadohen për rreth figurës Kadri Veselit, duke e bërë Kadri Veselin më të rëndësishme se Republikën, atëherë ata do ta marrin po ashtu edhe përgjegjësinë politike, pse nuk po themelohen institucionet e Republikës dhe pse një shtet i tërë ka mbetur peng i një emri që quhet Kadri Veseli. Për neve është i papranueshëm kandidati që është përfolur deri më tash, edhe pse nuk e dim nëse është i sigurt apo jo, kryetari i PDK, sepse është person i padenjë për të udhëheqë me Kuvendin e Kosovës. Në 2 vite e gjysmë të udhëheqës së Kuvendit e kemi pasë si është menaxhu institucioni më i rëndësishëm i shtetit të Kosovës. Për kandidatura tjera, ne veç e veç do i shqyrtojmë ato kandidatura dhe besoj që do arrijmë konsenzusin e nevojshëm këtë kuvend, se këtë dëshirojmë të shohim në kryet e këtij institucioni. Deputeti nga radhët e AKR-s, Korab Sejdiu, ndërkaq tha se veprimet e koalicionit PDK, AK dhe Nisma po thellojnë paqartësitë. Dëshira e disave për të mbajtur kthetrat edhe dodet pushtetit, për kundër faktit që nuk e kanë mbështetjen, po na sjell në situata që janë të paqarta edhe situata të tilla ku tregojmë mos respekt edhe për këtë institucion që është institucioni më i lartë i vendit, po mbi të gjitha po tregojnë mos respekt ndaj qytetarëve të Republikës së Kosovës që seanca konstituive e Kuvendit të Kosovës do të vazhdojë nesër në orën 10, në të cilën në rend të ditës do të jetë zgjedhja e kryetarit të Kuvendit dhe nën kryetarëve të këtij institucioni.